Të dashur shikues, është koha për bisedën e këtij edicioni të emisionit në Përfel. Unë kam kënaqësinë që ta mirpres në studion time aktorin e shquar kosovar Bislim Muçaj. Pa më urko, po ju uroj mirëseardhje. Faleminderit shumë që keni pranuar ftesën tonë për të bërë pjesë e emisionit në Përfel. Ty të falenderoj që më ke thirrë. Ku morë në shumë qef. Faleminderit shumë. Do të kemi shumë çka zotri Muçaj me bisedu së bashku sot në këtë intervistë, meqense keni një bagazh të madh të roleve në filma, seriale, et mos flasim edhe për shfaqje, por që ndoshta do ta filloja bisedën me një prej projekteve tuaja të fundit, është fjala për filmin And the Wind Weeps, që është një projekt i Aulona Selmanit, film kë ku keni rolin kryesor, por gjithashtu ka pasur një rrugëtim shumë të mirë nëpër festivale, derisa edhe së fundmi fitoi një çmim në Prifes ku edhe ju ishit i pranishëm. A mundeni pak po na tregu çfarë ndjenje ka qenë për ju kur vlerësohet puna që e keni bënë në këtë film të metrazhit të shkurtër, por që ka pasur mjaft shumë angazhim dhe në fund shpërblyeni pikërisht nga publiku vendor? Filmi ka qenë në Prifes Film. Aulona 3 herë më ka thirrë në telefon. Cimi po shfaqet filmi ynë ku ke lujt ti. Unë e lexova një herë, e lexova dy herë, po si ku më përgjigj se jam aty. Gjysore për para, unë kam qenë i pari ku kam arë me pa filmin. U takova me Aulonën, i thash në fillim suksese. Kemi hy në salë, po shfaqë projekcioni, e kum pa pak, e kum pa me të drithme, pak me tremë kuptohet, po më pastaj, filmi më ka rëmby, storia më ka rëmby dhe jam futi, jo që kom lujtë unë aty. Nuk e kam po filmin se unë jam aktori aty, po e kam po filmin dhe ekroni madhë, motis kisha po në ekran të madhë filma. Beso, e donë, nuk po bona modest, po unë kur kam dalë prej filmit, kam dalë të qajtë, ndoshtë edhe pak im në moshë, ndoshta edhe kemi vaj në rbuz, ndoshta edhe pse kanë shku 20 e sa vjetë, ende janë të fresta ato që kanë dohë në Kosovë, kanë dohë në të qajtë, edhe të parës që ja kam uru, Aulonës. I kam thonë urime shpirt, edhe kam përqafë shumë shumë, a mos qajtë cim? Jo, jo, thashtë jem të qajtë, ndoshta thashtë më kanë pështu lotë vetë. Edhe publiku e ka pritë shumë mirë, kemi pasurime gjithë ndaj për gjithë komunitetit tonë, se zakonisht në festivale vinë komunitetin dhe shumë të tjerë, një apo punën shoqishojt, dhe kam qenë shumë, shumë i knaqër. Në pasaj, kur jenë nda çmimet, se filmi ju është i shkurt, kjo ka qenë në kategori të filmave të shkurt. Të metrazhe të shkurtër, po. Kur jenë nda çmimet, në kanë thirë me dalë në skenë, më përshëndetë. Folja Aulona, e mora mikrofonin unë, që është di, ndo njëherë më shkonë me full, ndo njëherë është dihis, po kjo ishte më vonë, do thotë nuk i kisha emocionet e premierës. Edhe Aulonës i uroj suksese, filmi ka më rrugëtu, kogja gjatë, e ka punu mjeshtrisht, edhe gjithmonë, kur ma ka ofru rolin, i kam thonë Aulonë, për ku më gjete bashkë mu, dhe kush më ma lujtë cimi mu atë. Unë kërë kam shkru skenarin, kam më ndu për ty. Më provokoj dhe i kanë zvisë, në zvisë dhe kina punu. Aulona e pati thënë pikrish këtë që e treguat edhe ju, kur ka qenë në studion time para ka gati një vit, edhe tha të gjitha rolet, të gjitha aktorët janë shumë tha e lumëtur se i kam më nduar, tha pikrish këta aktorë për rolet, kër i kam shkru ato. Kështu që ka qenë shumë e lumëtur që ka kamri me ju angazhu juve, bashkë me aktorët të tjerë që janë si Kumrije Hoxha, Afrim Muçaj, Arment Smajli e të tjerë që me të vërtet e kanë mundësu me realizu një projekt të një regjisore e relativisht të rejë në moshë, por edhe me eksperiencë dhe ajo e përshkroj si përvojën më të bukur tjetës e saj. Faleminderit që më plotësove se unë do shahadhe o emocionova o rëmbeva, dhe thot, ka qenë Arment Smajli, Afrim Muçaj, Ermal Sadiku edhe Kumrija. Kumrija Hoxha, që kemi rrugëtu bashkë, kogja gjatë. Edhe kur për në thrasin do një film tjetër, kanë e marrin Bislimin si plak, rolin e ka për me dek, dhe Kumrijin e marrin, dhe dhëtë, edhe pëse s'kemi qenë jetë burë e gru, se unë jam burë i Snie Muçajt,
Ku më rinë e kam... Një një ka rrë shumë shesh me nda skenën. Êshtë e vërtet, për falë zotit që kemi aktor të mirë dhe të kësaj moshe për t'i angazhuar në filma, sepse me të vërtet e jep një eksperiencën e juaj dhe në një farforme shpesh edhe aktorët e rigjën. Ratat e reja thonë se kam su shumë nga gjeneratat pak. Po e donë, kur e kom pa ku më rinë, se ne nuk kemi shumë tekst. Do thotë se filmi nuk e duron edhe teksti, shumë se filmi është imazhë. Kur e kom pa ku më rinë, aje ka edhe ma pak tekst se onë, e lunë grunë time. Ose sot të isha edhe si kanë dit me gjiru ashtu, ndoshta ndryqimin, ndoshta mjeshtria atyne që kanë gjiru. Kumëria ishte për Oscar. Fantastike. Fantastike ishte edhe i uroj shëndet edhe jetë, edhe të luim prap bashkë, se s'ka në ma. Dua të ndalim pak para se të vazhdojmë të flasim më shumë për filmin, ndoshta ju intereson atyre shikuzve që nuk kam pas punësi me pa dhe kanë interesim për me shiku filmin And the Wind Weeps, për rolin tuaj, qëfar historie barë, sepse është roli kryesore dhe ka gogja një peshtë madhe si personaj Dauti. E donë, s'po di kam janis, kërë e kam lezu skenarin si informat mas pari, ka përqy shumë, mjeshtrisht e ka shkruaja. Edhe kjo është një imbjetuar, një masakrët madhë. Ta është nuk pe përmenë masakrën se në Kosovë ka ndodhë shumë masakra. Bilës, kështë edhe masakra që një ditë e pash një emision që nuk janë evidentu ende. Kështë petanë, kër i ka ndodhë burët prej grave, do thotë gratë më njanë, burët më njanë, i me shoqe, kumëria ka pas djalin me veti. Ndoshta e shkreta e ka kamuflu. Edhe këtë djali nga në tëtë të baba. Kërset Rafali, edhe sështë më djali. Baba shpeton. Shpeton se e kam pa dhe dokumentarin. E kam pa dokumentarin pikrisht aj personi që ka shpetu i kësaj masakre. Është i zbisa që e shplova. Edhe... Më rinë zvisër me grune vetë, që është jënë depërtu, që është ka nikën. Kur më rinë atje, fillon me shkru, se me ndonë një ditë kanë me thirë në dëshmi me dhe në Hagë, shkru në bashkëdimishtë. Aty i ka do djemë që komëshi që punoj në Bavushterë, punoj në ndërtintari. Po, masin ne jemi pleqë, vinë shpesh herë të na. Edhe din historinë e familjes, edhe historinë time, edhe vinë me mpao, me pindo një qaj, me lujtë shahën nga pak. Po, unë i shfridzoj edhe ta, vazhdimisht e marë teksin që e kam shkru, i thamë, më falë, a ban me po, a kum shkru mije? Edhe ta i thotë, bazida otë mije, po që to, thuj sak, jo 130 e sa, po sak duhet me qenë, do thotë, kur të shkonë në gjëgjë... Faktët janë të rëndësishme. Të rëndësishme edhe më smi dhonë dëshmit të ndryshme, duhet me qenë sakë. Në njerë ja e për një tjetër, këtë vazhdimisht këqyrë, shkruan edhe shë televizor, ishe dokumentarët që i ka marë. Ishe dokumentarët. Bilës njëherë, unë kam qenë të pa dokumentarët dhe më rëthën vajë. Spët. Thojnë ata, qka u bo me ty, thash, po... Merdhoj, të i pa këta skena. Edhe regjizorin, po më thotë, falë, thash, nështë edhe prisha setin, skenën, tha. Jo, ba që besin, tha, bo në mirë, tha, së në ta din, se qka kemi përjetu na. Edhe se di, e ka gjiruaj adikon, po si duket nuk e ka. Nuk e ka ban se kur e ka shkurtu filmin, kur i ka fjek do skena, pa jenë shumë skenat mira dhe ato. Po dhe këto që i kanë mbet, bilës është mua më duke se në tamam. Janë mjaftë, se filmi ka film 5 minuta, ka 10 minuta, 15 minuta, që ose din me e bo filmin. Filim e mbarin me e njësë dhe me e qitë pikë ndikon. Kjo e ka njësë dhe e ka qitë, se di sa është gjatësia filmit. Se s'kam informat, po të ndoshtë është 25 minuta ose 30 minuta. Po me ata 30 minuta film, ka thonë, sukur me thonë, dikush
3 orë film, se e shef historinë tonë, shef se shumica e gjeneratës time, jo ju që keni linë më vonë, ju e keni më të nime, po na që i kemi përjetu, ose i kej pa në kohën, jënë këtu dikun edhe kur nuk shlyhen. Pra ne nuk e kom pas fështirë me lutë këtë rol, se kam vajnë nërbuzë. Edhe... Me gjitha të gogja emocion ka kërku si po, përvoj po, në ekran. Po. Aulona në një deklaruat pa ti thënë se e pa ti realizu filmin sepse ka dashur të prek temat për sfidat e popullit të Kosovës. Sa mendoni ju që janë të rëndësishme, është të rëndësishme që historin e vendet do thot me e sjell në ekran qoftë për të eduku gjeneratat e reja që sa po i përmendët ju që jo do mësdoshmërisht e kanë përjetuar luftën, po gjithashtu dhe publiku ndërkombëtar, sepse këta filma përfundojnë duke u thuar në për çdo cep të botës. A Ulonën e përgëzoj se ndoshta edhe pa hyrë në studio biseduam, se kjo ka një në Zvicër, është shkollua dje pak, edhe këtu ka bo shkollë të na. Edhe së po e zbuloj mushën se nuk ja di saksisht, po aje është vajzë e re. Dhe thot aje, kur ka ndodhë luftat e neja, e ka qenë dykun 2-3 vjeqe, ose 4-5 vjeqe, nuk e di saksisht, por një vajzë e re, më ju fut, historisë e popullit vetë, ngjarjet që kanë ndodhur tani, çka ka përjetu populli ynë, në çka ka kalu populli ynë, e përgëzoj edhe e falenderoj që e ka bërë këtë. Aja është vajzë e re, është në perspektivë, është vajzë shumë e talentume, edhe është vajzë që ka guxim, edhe ka motiv, edhe ka vullnet për punë. Ka jetu në Zvicër, të ata nuk ish, në falë se e më lodhë, kujtohet një skenë, se pe zbuloj, kisha me esë në rrugët e Zyrit, është ndalë komunikacionin, ka me ecë në Përshina. Edhe aj me stedi kam në përqjellë gjirusi. Ishte dikun 12 ose një pas mesnate. Një herë, një herë se, ose i dalë qone prej kuadrit, ose ja këshësha lensin, vah, edhe një herë dikur u lotha, ushtrime, qa bomba që besim, thash po du me dek, am keni pru me myta, po, gjdo gjohë që ka qenë e zërshme, ja vlenë se ka dalë puna mirë. Me gjitha të, po ndrojmë pak temë, të ndalime pak tek karjera juaj, keni një bagazh të madhë filmash, rolesh, dhe sigurisht se janë filmat të cilët qoftë të metrajët të shkurtra apo të gjatë, kanë lënë gjurmë dhe kanë luaj të rol të rëndësishëm për kinematografinë vendore. Po i përmend disa prej filmave ku keni luajtur që janë si Zgjoje, që ju sa po e përmendët, Cirku Fluturues, Nëntori i Ftohtë, etj. Që të gjithë filma që me të vërtet janë pëlqyer shumë dhe kanë marrë shumë vlerësime. Po ju si e vlerësoni kinematografin kosovare? A mendoni se kemi prodhime të mjaftueshme? A mendoni se kemi prodhime të mira nga përvoja juaj? Po i tash unë e kam nisë këtë zanat Kogjamati. Do të thotë edhe në kohën kur kemi qenë Jugoslavi, kam luajt për shembull kur Pranvera vonohet, njëri u prej dhevët, proj vërshus, e isës sila ka qene, isë qosja që gjunë gjëvatin ma të shtizën. Kom lujtë, edhe pas luftës, këtë një, kom njës pas luftës e kom njës me punduket me gomarët e kufirit. Më ndëj, kom lujtë të turshit njëherë së shfaqen dhe ala, me i film. Kështu, kam mjaftë angazhime dhe mjaftë filma. Jo, nuk ju kom thonë asë njëherë, me më pëlqyë roli, ndosh edhe pa lek, kom shku krejtë. Po, mësë me më pëlqyë roli, ndo njëherë dhe duhet me shku edhe me lek. Filmi pa lek nuk bëhat. Këta mendojnë se filmi është dasë, me merë një kamerë dhe gjironë. Filmi është shumë i shtrejnë. Po mendojnë me bëhë film kualitativ. Po shqyqyrë, kemi shumë regjizorë, e regjizore, sidomos regjizore të talentuara, që po dëpërtojnë edhe, po ju tregojnë edhe Evropës, se na din me bëhë film. Do të thotë, din me bëhë film, vezë duhet mi pas leket. Zdi e përmëtoj që ka përdu në të thonë. Êshtë shumë i shtrejt filmi.
Ta mendojnë se mundet më bë filmi, s'pë të rëgoj shi, për nuk bëhat ma ato. Sa ma shumë je plek, as ma e mirë dhe. Sigurisht. Së shpeshin dhe gjejnë do njerë pëse s'po bëjmë nga film për luftën. Ta e prekin ka pak luftën, si Aulona që e ka prek, po kjo ka shkurt. E prekin luftën i qesin 1-2-3 të që kësë, a ne kena bë film për luftën. Jo, filmi për luftën nuk e kanë bëhë ende. Unë i bëna që 25 vjetë në liri, së di sa kam jetë, ende nuk kanë bëhë film për luftën. Se me bëhë film për luftën që njëherë kemi bëhë që atë luftë mirë, atë mbarë, duhet me pas lekë, pas kërkuj si bjenë menë. Së di, ndoshta pak emocionova, një film e kemi bëhë për Skënderbeun, a ato kanë bëhë rustë. A i film ka metë, rusët jenë producentë të ati filmi, mos kanë bo. Këta thonë, shpeshin në gjojë dhe lajme, do të bojmë për këta. Jo, duhet mi mledhë leket, mi pas leket, regjizori, skenografi, kosumografi, scenaristi, prala shumë në rëndësi, do thotë skenari shumë në rëndësi, edhe talentum, edhe aktore, edhe aktresha, aktore do thotë, se thash aktresha më do shka keqë. Aktore, për. Aktore i kemi me bollëk edhe shumë talentume. Shumë, shumë, se mu pëmbjen me punu me këta të rritë, vazhdimisht, edhe i studioj edhe i sheqoj, kanë talent, kanë vullnet, po ku? Duhet mi dhe në punë, se ty shkëputët kontinuiteti, do të shkëputët kontinuiteti, harran, ndoshta dhe nuk harran. Unë shpesh, si ju thamë jo, se jam në kontinuitet, endë sa po eci dhe endë sa kam. Kondicion dhe sa më punon kjo. Këto dhomat e mija që nësë, një e kam për tekste, një e kam për këto, një e kam për këto, këtu i kam gjitha. Edhe atë tash nisin ka pak me livrit, që tash për që u emocionjoma, po flasë nështë si ban kjo mirë intervistës, po këko njës. Kjo është atësira juaj, gjithëse si gjithë qka që po thoni është shumë e vërtet, për të bërë film kualitativ, sigurisht se duhet kemi investim më të madhë, qofte dhe të realizimet, qofte dhe pastaj të promovimit të këtyre projekteve e tutje, po pobesoj edhe shpresoj shumë që do thot të punohet më shumë në këta aspekt, duke marë për asysh suksesin që filmat nga vendi, nga Kosova, po e kanë vjetëve të fundit në botë. Mendoj që kjo mund tjetë një mundësi e mirë. Mirë, cilja është, zotri Muçaj, cilja është ndoshta role që edhe sot e kujtonë, kështu pak më shpesh, se t'kallëm pak më shumë për shtypja, apo pak më shumë mbresa, po flasim gjithmonë për filmin. Por njërë, zakonisht aktorë, thënë, s'muj mi do, si fmina, mune me do, edhe në teatrë, edhe në film. Po, për me bo rolin mirë, du t'me pasë rolës. Du t'me pasë, një fjali, ose një fjali, ose një skenë. Se, ndoshtë edhe me një skenë duhe, se t'a shedi kush për tretin, kush është kë? Kjo për më vynë, do thot puna e nëzër punën të na. Dhe, zdi, për shemë kur kam qenë i rrimë, ka përqy njerë për i dheo që shë kam bëhatë babin. Kam dujtë me babe këmë pas Abdurrahman Shalën, që fëse në i hetë karame, po, filmin se është dikun në për... është në rjetë, në YouTube, nëse nuk ka bëhatë. Në pasaj, të gjitha rolet, nuk e di, s'po mu një vequa, edhe të gumarët e kufirit ka qenë një farë komedie e idhër kështu, edhe ata e mbaj shumë mëndë që e kam dasht edhe kam bërë më përkushtim. Ju pëlqenjë komedit, apo dramat i preferoni më shumë? Pa i komedia është pak ma vështirë. Shpesh kur më dalin kështu njerëz, aktor, ose humorist, apo në ashtin bre pak me kesh, komedia është zhonër i vështirë. Duhet me pas këgja afinitet për me bërë komedin si komedisë, edhe në dramaturgji, komedia është pak ma zërshme. Po më dojë komedia mirë fillët, kur është komedi për një ma. Se komedi si që i bojnë, si që i shoftë në përdo skeqe që i bojnë televizionet tona, falë, për tërhiqëm, dështë po bojnë anti-reklamë, po nuk bojnë me gege, me shtremnime, me ata, me belbzime, me ata, jo, po hajtë se e hanë, gjithë shka ka një ero, e shtim popullin me kesh, i morim do lek e shtim gjep, po e po metët, se për para nuk kanë qenë të rjetët që kanë qenë telefonë. E ka pa i në televizor, e ka pa ose se ka pa, që ose se ka pa është për të mirë. Këta është e gjënë të, edhe mas një vjetët, a, bërlog e pas ke pas bo. E pas ke pas, zdi, apo më këpëtoj shka përdo përdo. Jo, shumë mirë e shpjeguat, në fakt, e vërtet është kjo, po më vjen mirë që me gjitha të po e tregoni që edhe komedia e ka atë peshën e vetë. Shumë afshtirë është. Se këtë nuk do ta mendoni, ne si publiki thjeshtë besoj që nuk e dim këtë si fakt. Shumë afshtirë është komedia, në që se duhet, se komedia duhet më lujtë seriosisht.
nuk do të të qënë tragedi, nuk ka në i skenë që të shtimë me qesh. Po. Në dramë. Po komedia është shumë zhanëri i vështirë. Unë kam luajtur në komedi mjaftë, për para, ku e di, kur s'kemi pas televizion, s'kemi pas teatr, ato, kemi pas bën ato videokasetat. Edhe atëherë shkonin ato, kam luajtur në ato komedi. Bilës ma shumë njohin prej aty në që kanë qenë atëherë, se sa tashti që janë. Po punës nuk po i tham jo, do të thotë, ku mi për të rasti, për më punu, tashtë në qofë, se ti ki nesër me punu, me gjiru, diçka me munë, për në thamë, gati jam. Keni sprovuar vetën edhe në seriale televizive, së fundmi edhe në serialin Rushe, ku ka luajtur edhe vajza juaj. Arta? Po. A keni pas të një skenë së bashku? Po, aja ka qenë inspektore, më ka morën pytje, unë e këmë pasë rolin matë lehtin. Në najtë shtrit, edhe me prit kur ka me dek. Arta është shumë aktore. Si është me bashkëpunu me të bijen në skenë? Knërsi. Arta është aktore, par excellent. Po frigona pak pej saj se aja është në një stat ma naltë. Ashtë ma kështu edhe. Nuk është fërt letë me lujtë me Artën. Nuk është letë, po të inspiranë edhe provokanë e perfekt. Po më ndoj, ajë serial kam qenë me Artën, se Arta ishte në Shqipëri, a Jonë. Po, sigurisht. Shumë mirë që ma kujtove. Para ta jemi këto. E pas me edhe një provoj me Artën time. Arta Muçaj. Arta Muçaj, i ashtë zakonëshme Arta. Po, a ka ndonjë rol, apo ndonjë projekt që do të dëshironit në një të ardhme të afert të bëheshit pjesë e saj? A ka diçka që do një të realizoni? Po, zakonisht të atër, kur jenë aktor të ri, kanë dëshirë me pasë rolin e Hamletit, më përkull njëherë si Hamlet. Kur plakën, kur vinë në moshën time, kanë dëshirë me qenë liri. Unë edhe nuk kam ndaj fizikushtu për liri. Për lirin, nuk jam fort i interesum për lirin. Kujtën e ja propozova garderobirin, ja propozova në këti kushtrimi, thashtë mëse, po të pëlqej si aktor, qofse jem shna shërahat, kam qesh me lujtë, kështu ka fundi i karjerës, e për filma, se di, në raftë në i skenari mirë, thashtë edhe pëzbullu në pak, se pëmëshojnë të rjetët, edhe ndoshta e kanë po edhe filmin e Aulionës, kam një ofertë prej Netflixit, kam apliku, i kam që gjirime që i kam bo, të shpia, fotografit, pa presë, që se futna. Do të thotë, po ju pëlqen njëra, se si luaj, si duku, nuk e di, nështë edhe mosha, edhe, po presë, të dreni ka me lujtë qëta drenxerka, po një ditë, pa si visim. E pse vesh një ditë, pa, s'kam vërërë, një ditë, oke, një ditë. Me ta jeshu pak filmina, me gjitha të po ju presin disa projekte, apo jo? O ju, si thëmë me donë kur punës me si thu jo. Ka që nga primton koha për këta intervist, po që sigurisht se do t'juftojmë sërish, saher që ju keni gati shmëri me ardhë në emisionin tonë, po ju falendroj shumë për këta bashkëbisedim të këndshëm, edhe që u bëtë pjesë e emisionin tonë, ishte me dëvërtet knajtësi që ju patëm në koha vizion, po edhe në përfilm. Unë e donë për cili vazhdimisht emisionet e tua, po kjo është intervista dytë që po abaj me ty. Shumë pritaj, se për vetën me folë është shumë zarë. Më vështirë, po, dhe të falemderit. Shtë knatësi. Falemderit. Falemderit.